Si gjithmonë e filloj me tëftuarit e mi në studio, që sot janë të shumët, do të thot kemi shumë tëftuar, kemi historie, kemi materialet të ndryshme të cilat kemi pregatitur për ju. Mirë po po e filloj pikrisht me librat motivues, me librat që kujdo i hynë në pun, sidomos atyre që ka nevojnë ndoshta për një motivim të brendshëm, le të themi, një shtys, që autoria e këtyre librave është pikrisht sot këtu edhe do të na flas pikrisht për librat e saj. Me mua këtu afër është zonja Antigona Berami, e cila është autore e librave, të cilat po bëjnë buj edhe po thyejnë rekorde shitjesh. Antigona, mirë se erdhe. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Faleminderit që ke gjetë kohën me qenë këtu edhe të përgëzoj për suksesin e librave. Faleminderit dhe jam i lumtur që jam në mesin e energjisë juaj. Po vjen shumë mirë. Tregon pak a shumë për veten, sa të njoftohen le të themi publiku i TV-nishit, kështu po e themi, edhe më pas po kalojmë pikrisht tek librat. Unë jam Antigona Behrami, vi nga shteti Mitrovicës dhe jam trajnere motivuese dhe trajneri zhvillimit personal. Dhe në anën spirituale kanë të bëjnë këta libra që kanë bënë ndryshim në shumë jetra të njerëzve për arsye se të gjithë këta libra janë që kanë buru nga e vërteta ime dhe duke e ditë ndryshimin tem gjatë etapave të jetës ime se si arrita unë të ndryshoj mendimin se pari dhe besimet e mija të kufizuar ati ndryshoj, arrita që ti shpalosi pastaj në libra dhe këto bënë ndryshim dhe po bëjnë po thuaj se çdo ditë ndryshime në jetën e njerëzve. Mirë, libri i fundit me gjas ka thyer rekord shitjesh, po, apo jo? Po, është libri Metoda për një jetë magjike, i cili ende pa dalë jashtë në shtyp, do të thotë sa po kanë publikuar që po vjen i libër, kanë bë aq shumë porosi sa nuk mund të as shtëpia botuese ti furnizonte me libra. Ju dol ball. Në këtë libër janë histori të vërteta të cilat kanë punuar me ta, qoftë me seanca individuale, qoftë me grupet e cilat i mbaj, dhe kanë shpreh dëshiren të shfaqin edhe tek njerëzit situatat se ku ishin, qëfar praktikuan dhe qëfar arritën. Dhe i përgëzoj dhe i falenderoj të gjitha ta që bajnë pjesë në këtë libër. Që janë pjesë e librit të shkruar tashmë. Po, që sa ko ke filluar me shkrime? Me shkrime, unë kam shkruar që nga mosha 10 vjeqe, natyresht atëherë poezi, por asnjëherë s'kam pas guximin dhe me thënë të drejten, ndoshta dhe s'kam kërkuar që t'i botoj, mirë po, gjithmonë unë kam shkru. Por që të vi deri këto, me këta libra, nuk e kam mendu që do dalë në këtë mënyrë, mirë po, situatat e jetës më kam ba që ajo që farë isha e vogël, atëherë si fmi, që ne të gjithë e kemë një dhurat që barti me vete, që vërtet quhet jetë, dhe ne e kemë një mision që barti me vete, ndoshta ajo si fmi, na e kemi të shpalosur, por gjatë rrugës, ajo tashmë nëse vinë besimet kufizuese, vinë programimet e tjera, ne shumë herë atë e harrojmë. Dhe për fat të mirë, ajo si shkrimtare, apo si autore, nuk është harruar të onas njëherë, sepse dhe gjatë kohës kur kam qenë në luftë dhe kam qenë në depresion, sa po kam fillu t'i hapi sytë, e t'i kthej jetës normale, me njerë kam fillu me shkru. Dhe çdo gjë kam ndjerë në letër. Pra ndaj shkrimet e mija janë qysh kur kam qenë e vogël. Mirë, na fol pak për librat në përgjithësi, por mos me lëm keq asë njënin asë tjetrin, le themi të flasim pak në përgjithësi, qëfar tematika shqelohen brenda, edhe si kanë arritë që këta librat të ndimojnë njerësit. Faleminderit shumë që po ju kushtarë rëndësi pikresht, po e ditë se po e bënë këtë pytje që të ndimojnë njerësit edhe më tepër dhe falenderoj për këta. Libri i parë është po thuaj se hapat e parë të Antigones, kush ishte, në çfarë besante, cilat ishin besimet e saj kufizuese dhe se si kishte arritur nga një vajzë e cila ishte e qeshur, e gëzuar, plot entuziazëm, plot dëshirë për jetën, si arriti ajo që të shkoj në fond. Dhe çfarë bëri që të kthehem përsëri dhe të jem ajo e vërteta që unë dikur në moshën 10 vjeqe kërkoja vërtetim nga jashtë, kërkoja përgjigje nga jashtë, askush s'më jep të datë. Dhe u dashta prekja fundin, që të arria përsëri të jam një Antigone e buzqeshur dhe të mund të jap buzqeshja dhe njerëzve të tjerë. Pra, kjo një Antigone me rekorde shitjesh. Faleminderit Zot që unë mund të ndihmoj njerëzit, kjo është qëllimi im që të jap sa më shumë nga vetja,
që të ndjeri për sëri dritën të kënjerëzit. Pra, libri par ka të bëj me kalimin e një periudhe tjetës time dhe teknikat me cilat mund dhe njerëzit fillimisht me ndihmu vetën e vetë. Ndërsa, libri transformus dhe ditari transformus ashtu si që janë edhe të tituluar, këta janë sikur ta keni mentor në shtëpi dhe të ndihmoj se si ta zhvillojnë vetën e tyne drejt zhvillimit personal. Kam treguar në përgjithsi si njeriu mund të ndryshoj vetën e ti dhe se si mund të ndryshoj besimet kufizuse apo të ndërtoj paradigmat e reja. Jam shumë e lumtur për njerëzit që i kanë tashmë në jetën e tyre, se çdo ditë më vinë mesazhe duke më falendëru se si kanë ndryshu mendimin, si kanë fillu ndjenjat e tyre, të zgjohen edhe kjo më bën mu një person te për të lumtur, sepse nuk me interesojnë sa thejnë rekorde, por interesi ja më i madhi është sa njerëz dhe për ju kthejnë buzëqeshje. Sa ka pas mundësi të ndihmë njerëz dhe të tjerë. E përmendë gjatë bisedës që ti ke filluar me shkrujt që nga mosha 10 vjeçare, mirë po, a ka qenë i vështirë momenti me nda historinë tënde personale dhe kur ka qenë ai moment që ti ke vendosur pikrisht për me shkrujt librin e parë? Me thanë të drejten, gjatë kohës e pandemisë është shkruaj i libër dhe unë punoj si, unë jam si përmarrëse për shumë vite ka që unë jam me biznes timin dhe më kishte marrë malli të zgjohem në mëngjes afër familjes time, ku unë zgjohesha nga ora 4-5 e mëngjesit ikja në punë dhe kthehesha në orën 11 apo 12 e natës, varësisht se sa unë doja të punoja. Sepse biznesi privat ju e dini tashmë që është sa më shumë ju jepni fizikisht energji aty, ajo edhe të sjell ti benefite, por ashtu kisha menduar, por nuk është në të vërtetë ashtu. Kjo është një tematikë shumë e gjatë, mirë po dua të dalë tek pyetja jote. Kur kam fillu këtë libër, normalisht kam bisedu me bashortin tim që është për klasi e më i madhi në jetën time, dhe me fëmine mi, se unë i kam fëmine rritë, unë jam edhe gjyshe. I bëra një pyetje thash... Një duar trokitje, në kisha pas publikun këtu, kisha thonë një duar trokitje për këtë gjyshe, po që nuk po do për gjyshe, këso që të përzoj. Faleminderit. Kur i bëra pyetje atyre, si do të ndiheshit jo nëse unë do e publikoja jetën time për të ndihmu dikën tjetër, ishte një përgjigje pozitive për të cilën nuk e kam prit që do e marrin as pozitivisht. Sepse me qenë se të afërmit e mi dhe kishin shumë njerëz që më njefnin dhe e dinin gjendjen time, se nuk është e lehtë të kalosh një fazë, një periudhë të depresionit të rënd, kishim afër njerëz aty të cilët e dinin gjendjen time, ishim 250 veta në vend dhe kishim shumë njerëz që më njofin, ishin lidhje familjare, kishim edhe komshi, ata e dinin se kush isha. Dhe pse duhet unë të mbaj vetëm për vetën time, nëse unë mund të bëhem një shtytje për dikën që mund të jetë në atë gjendje. Ne e dim që ka njerëz të kësaj lamie, ka psikologë, ka njerëz, ka terapista që ndoshta ne kemi koncepte në zhvillimin tonë, sikur është keq apo nuk duhet të shkosh te psikologu. Mirë po, ndo i thëja... Kemi mentalitetin e tjilë. Ndo i thëja të gjithë njerëzve që të kërkosh ndihmë nuk është torp, dhe të kesh ankth edhe të mos ndihesh mirë nuk është torp, këtë e kalojnë pothuajse të gjithë njerëzit, kush më pak edhe kush më shumë, disa e mbajnë të fshehur që njerëzit mos i paragjikojnë, dhe unë nuk e kam mendu se a do të paragjikohem apo jo, sepse qëllimi im ishte i pastër, të ndihmaj, sidomos femrat që mund të jenë në atë gjendje që unë dikur kam qenë. Dhe ashtu qysh u bë me dashuri, edhe pse disa njerëz me ndonin se pse duhet të bëhet ky libër, kish shumë njerëz skeptik, mirë po ai që duhet të besoj duhet të jemi ne. Dhe unë e besova fuqeshëm se besoja në dashurin që kisha bërë dhe lotë që ishin derë dhe sa u shkru ky libër, e bëri që brenda 5 ditësh të bëhet të thej rekordet e shitjes. Jam shumë i lumtur që ky libër është në duart e njerëzve, se duat të them edhe këtë gjë. Librat e mi nuk janë sikur ndoshta librat e tjerë, jo që kanë ndonjë dallim që mos t'jenë si librat e tjerë, por kam dash të shkruaj në ta, po thuaj se bisedoj me njëri unë kështo, bashk bisedim. Përba. Kam dashur mos përdori terma psikologjik, as terma shkencor, as filozofik. Të jetë sa më i kapshëm, sa më i jetë për... Që ti përgjigjet të gjitha moshave. Edhe atyre që ndoshta nuk kanë shumë njohuri në këtë rrugë, edhe atyre të cilët ndoshta asnjëherë nuk kanë dëgjuar për këtë rrugë,
Kështu që jam munduar që t'jem thuajse po bisedoj me mu. Dhe e gjitha që është në libra, gjithmonë e ka mendu çfarë dhe si t'i ndihmoj pasardhësit e mi kur unë nuk jam më. E bukur kjo. Tregon, tash pak këtë pjesën e rrjeteve sociale, një gjyshe si ti, një gjyshe e cila numron mira ndjekës në rrjetin Instagram dhe Facebook, dhe po besoj edhe në rrjetet të tjera, tash si ndjesh që edhe në këtë formë e ke gjetë, le të themi, mundësinë që t'ju ndihmosh të tjerëve. Përveç librave që ke shkruar, gjithashtu i përdor edhe rrjetet sociale, edhe aty poston gjëra nga më të ndryshmet, edhe aty ndihmon mira njerëz që të ndjekin. Po, është një ndjenjë e papërshkrueshme, sepse vetëm duhet të jesh prezent edhe ta kuptosh se fjalët më duket nuk e përcjellin dot atë ndjenjë. Jam shumë e lumtur që unë mund të jap nga vetja ime ato çfarë di dhe çfarë më ka ndihmuar mua dhe me çfarë po mund t'i ndihmoj njerëzit që janë tashmë më mira njerëz, sepse janë edhe grupet private, por janë edhe grupi i hapur që kanë dhënë, e sidomos në kohën e pandemisë. Me shetnin si kur të jem diçka që mund të drejtohen dhe të shpalosin gjithat mërzin, gjithat friken që i kishte tek se cili ishte akumuluar ajo. Mua ma jep një ndjen që nuk jam para njerëzve të huaj, por jam para të gjitha pjesve që unë i posedoj, sepse asgjë jashtë neve nuk ka përveç asaj që ne jemi brenda. Pra, gjithçka jashtë është pasqyrimi i brendësisë tonë. Dhe kur unë mund të jap atje jashtë, më duket se po lirohet shpirti, po plotësohet edhe unë. Mirë, cila është pika kryesore për të qenë një njeri, le të themi, si ti në këtë rast? Me vetbesim, me të jesh i lumtur, të jesh i mirë me veten në fund të ditës. Pranimi i vetës së vet, që është unik dhe nuk ka edhe një si ai. Dhe të lirohen nga maskat që i posedojmë që të bëhem dikush tjetër pa qenë, edhe pa qenë e nevojshme të jetë. Pra pranimi i gjithë asaj çfarë je, kush je, me ato çfarë ke dhe në vendin që je, ta pranësh vetën tënde. Kjo është hapi më i rëndësishëm që mund të vjen ndryshimi tek çdo njeri. Në momentin që pranojmë vetën, atëherë ne do të fillojmë që të ngjallim energjinë tonë, të zgjohet fuqia që është brenda neve. Sepse njerëzit bartin shumë maska dhe të gjitha ato maska nuk e lejojnë të shkojnë tek vetja e tyne autentike. Pa qenë e nevojshme të bartim asnjë maskë, të kthehesh dhe ta pranosh veten pavarësisht se çfarë ke, çfarë posedon nga jashtë, ato janë vetëm gjëra të cilat një ditë mund të të lëjnë ty. Dhe mos të varemi vetëm nga ato çfarë kemi arritë, nga financat, nga titujt, nga të gjitha ato janë fare të panevojshme krahasim me atë se njeriu të di se kush është në të vërtetë. Kjo në një formë ose tjetër mund ta quajmë apo mund ta cilësojmë si bagazh, apo jo, si një çantë që e bajmë në shpinë dhe nuk e lirojmë asnjëherë nga shpina. Sa është e vështirë me lënë çantën tokë dhe me vazhdu me ecë pa asnjë. Tani derisa ma bën e pyetin unë po ndihmë nica në trup, është gjëja më e vështirë, sepse ti më një herë është frika shumë e madhe tek njerëzit se çfarë do ndodhë, si do me pranoj njerëzit e tjerë, do paragjykohem, mirë po do i thëja gjithë njerëzve. Me, apo pa ndryshim, njerëzit do të paragjykojnë gjithë jetën, por te eja tek vetja jote, tek burimit, tek fuqia jote. Dhe kur e din që ti do veprash në të mirën tënde, atëherë ti do t'jesh e mira e gjithë edhe botës mbarë. Nuk duhet të kesh frikë të vish të vetja jote autentike. Sepse një ditë me dëshirë apo pa dëshirë, nëse e stërmundojmë vetën tonë duke u mundu mi pëlqy gjithë botës, ai bagazhi do na lodhë dhe një ditë do na shkaktoj dhimbje që ndoshta duhet me muaj e vite derisa të vish përsëri në një realitet që kishe dasht. Mirë, për shkak të kohës të limituar që e kemi, mund duhet së shpejti me ndërprer bisedën. Mirë, po normalisht në kushte normale e kisha zgjat bisedën edhe një orë gjys. Po shpresoj që do të shihemi prapë në intervistat e radhe, se për sfond më duhet pak çka në të ardhmen. Katër libra, kur është i pesti? Në fakt, sigurisht që do të jem në emisionin tënd, që ta bëj publik një arritje shumë të madhe tjetër për njerëzit, jo për mua, sepse për ata e mendoj gjithmonë se çfarë duhet të bëj. Në muajin shtator po vjen diçka shumë e madhe që s'po e bëj tani publike, por sigurisht do të jem pjesë e emisionit juaj që ta shpalosim. Për të gjithçka çfarë krijoj me dashni dhe gjithmonë duke menduar se si mund t'i ndihmoj tjetër dhe e di që po vjen diçka shumë e fuqishme.
Ishte knarësime të pasë në studio, e të falenderoj shumë për kohën, edhe të presim në shtator me gjithë. Falenderit shumë për ftesën dhe falenderit për gjithë këtë energji që përcjellni tek shiqësit e juaj, sepse dëshira ime më e madhe është që sa më shumë njerëz pozitiv t'i shohim në televizionet tona. Dhe këtë po e bëni ju. Shumë faleminderit. Ishte knarësi.